do flasim për një temë interesante, konkretisht për betejën e famshme të Termopileve, për shtetin e Spartës dhe banorët e saj. Leonida, mbreti legjendar i Spartës, i cili vdiq në vitin 480 para Krishtit, i dha emrin dhe lavdin e tij kësaj betaje historike. Leonida ishte vllai i mbretit Kleomen, vendin e cilit trashëgoi. Kur persët arritin te ngushtica e Termopilëve, po i priste Leonidas bashkë me 7000 luftarë për të shmangur një masakër të kotë për zuri shumicës në tyre, duke mbajtur me vete vetëm 300 spartanët. Leonida qëndroi me i trimërit madhe në vendin e ti, duke thënë përgjigjen më të lavdishme të një lideri në histori, kur i kërkuan dorëzonte armët, si pas Plutarkut a i tha, e që merri. Duke u bindur ligjeve të Spartës dhe duke kryuar në këtë mënyrë një qëndrim të përjetëshëm sakrifice, përdori me i zgjuar si të veçantë pozicionin e ngushticës, duke sulmuar e duke u mbrojtur me radhë të thella, duke tërhequr në ngushticë persët, duke shfrytzuar moralin e lartë dhe fuqinë e ushtarëve tij. Persët arritin të bënin një manovrim në pozicionet e tyre me ndihmën e fjaltit, duke kaluar nga ishte sekret që përdornin kafshët. Morën pozicion në shpinën e grekëve. Duke luftuar me një gazëllim të thellë, grekrit në urdhrat e Leonidas ran në fushën e betejës nga i pari deri tek i fundit. Në atë betejë treditore që u bë një simbol i historisë. Sipas forumit shqiptar, lavdi e betejës të Termopilëve, pavarësisht humbjes, kishte një rezultat moral shumë të rëndësishëm mbi përfundimin e sulmit, pasi arritit prapë të tmerri në ushtrin perse dhe një kosishtë një përpjekje mbrojtëse, arritit fiton të kohë të çmuar, në mënyrë që luftat fitohet, në luftën e më pastaj me të flotave detare në Salamin. Por nuk mund shikojmë Leonidën si një personalitet veçuar, por të lidhur me jetën dhe edukimin spartan. Atëherë, çfarë është ajo që bëri Leonidën dhe spartanët kaq të veçantë si luftar? Historianët na thonë se duhet shikojmë në thellësi të historisë, dhe sidomos edukimin dhe stërvitjen që merrnin spartanët, që nga mosha 7 vjeçare deri në burrërimin e tyre. Shprehja më karakteristike për të kuptuar qëndrimin e spartanëve kundrejt luftës ishte ajo që nëna spartane i thoshte djalit saj kur porikte për luftë: kthehu me mbrojën ose mbi ta. Nëna përshëndeste birin duke i kujtuar se detyret ti ishte të luftonte me guxim para dheun e ti, duke nderuar armët e nëse ishte e nevojshme edhe të vdiste për ta. Kjo fjali e famshme fsheh mentalitetin e i populli që mbeti në histori si një shembull i njete të thjesht, të plot dhe të ndershme, dhe të mbushur me dinjitet e sakrificë. Edhe Leonida si mbret i denjë i popullit tillë, edhe i pari shembullin. Qëndrimi i tij për para betejës dhe vdekjes ishte analog me edukimin dhe mentalitetin e popullit të vet. Në 40 vitet që zgjaste shërbimi, spartani nuk ishte i detyruar të punonte, por të përgatitej çdo ditë për luftë. Që kur mbushnin 7 vjeç, integroheshin në grupe, gjithsa merrnin edukimin për katës të agogjisë. Kur mbushnin 20 vjeç, atëherë fillonin e curinë e tyre në ushtri. Deri në moshën 30 vjeçare jetonin në ndërtesa quheshin Andreja ose burororat, edhe vetëm pas 30-ave mund të flinin në shtëpitë e tyre, edhe kjo vetëm natën. Në jetën e përditshme mbreti nuk shijon të nderime apo përkujdesje të veçanta, por vetëm respektin dhe vlerësimin e bashkëluftarëve tij. Madje edhe në fushën e betejës jetonte pa lukse dhe ruajtje, ndërsa në luftë ishte gjithmonë i pari në rrjeshtin e luftarëve. Një zakon tradicional për para betejës ishte të pastronin derisa të shkëlqenin armët e tyre, të kujdeseshin për trupin dhe të krihnin flokët. Në këtë mënyrë tregonin se ishin të vendosur dhe gati për betejën, duke besuar se akoma dhe para vdekjes duhej të paraqiteshin pastre të bukur. Pak para përplasjes bënin një sakrificë dhe në shoqërinë e himneve fillonin betejën. Periuda mortore të rëndëve në betejë gjaste 11 ditë, tërsa ditën e 12 të jepnin fund mortit. Luftarët i varrosin të mbuluar me mantelin e kuq dhe pas një objekt të çmuar, duke treguar në këtë mënyrë se gjëja me çmuar ishte pjesëmarrja në ushtrinë spartane. Leonida u rrit brenda një sistemi ku individualizmi humbet para skuadrës dhe se pjesa është e nevojshme dhe aftë vetëm kur ekziston për ndihmuar skuadrë. Leonida dha një përgjigje karakteristike kur u pyet se përse trimat preferoi një vdekje të lavdishme. Si pas ti, sepse atë e konsiderojnë si një karakteristik të natyrës së parësyshme, dërsa vdekje në gjuhën si një karakteristik të qënjes arsyeshme. Jemi në vitet 500 para Krishtit. Si pas Wikipedias, atëherë kryoheshin qytet shtete, të cilat kryoheshin polise dhe përfshinin zakonisht qytetin me rrethinat. Qytetet ndërtoheshin afër bregdetit, sepse portet ndimonin tregtin.
Vendbanimi urban përcaktohej me të ashtu quajturin Akropol, kështjella në lartësi, do me thënë qyteti epër. Në kryet shteteve të vogla ishin aristokratët më të fuqishëm. Lakonia gjendej në pjesën juglindore të Peloponezit. Malet e Lakonisë ishin pasura me mermer dhe me hekur, të mbuluara nga pyjet dendura ku jetonin shumë dhite, gra, rusha dhe gërsira tjera. Lugina e lumit Euratos ka qenë shumë e përshtatshme për bujqësi, toka e saj ka qenë pjellore dhe gati nga gjithë anët e mbrojtur me male. Në qendër të krahinës Euratos gjendet qyteti Spartas. Pas bashkimit disa komuniteteve, Sparta u bë qyteti kryesor i Lakonisë. Banorët e këtij shteti, sipas zgjojdhënës, ishin pasardhësit e pushtuesve dorik. Këta erdhën në luginën e Euratasit i nënshkruan akejt që jetonin aty me kohë edhe i shndruan në sklevar. Likurgu mbahet si ligjvënës i parë spartan. Sipas traditës, banorët më të vjetër të Peloponezit ishin Akajet. Atyret vitit 1200 para erës së re i kanë nënshtruar dorët, një fis që kishte ardhur nga veriu i Epirit. Dorët kanë themeluar qytetin e Spartës dhe kanë krijuar një prej shteteve më të rëndësishme, shtetin Spartan. Për Leonidën dhe 300 Spartanët të shkruar një plak monumentale nga Simonidi ku thot, oj huaj, shko e thuaj ju lakedemonve, do me thënë Spartanve, se këtu shtrihen ata të cilët vdikjen duke nderuar ligjet e tyre. Në monumentin më të ri që sot ndodhet në gushticën e Termopileve përndert Leonidës, aty ku ndodhet edhe statuja e tij, është skalitur përgjigja që Leonida i dha Xerxit kur ai kërkoi dorëzonte armët, e Cemerri. Në Spartë ekziston statuja e Leonidës që e paraqet si një luftar pa mustaqe, me një përkrenare të stilit tati, një vepër e fillimit të shekullit 5 para erës sonë. Dhe nga pozicioni trupi ti mund të arrinë në konkluzion se mbante në dorë të ti të majtë mburojnë e ngritur, dërsa me dorën e djathtë mbante heshtën lartë. Kjo statuju përputh me Leonidën që nga momenti i parë kur u zbulua, pavarësisht se nuk ekziston ndonjë shkrim apo provë që mund ta vërtetojnë gjë të tillë. Leonida ishte prisi dorëve, me siguri njëri nga fiset pelazge të asaj periudhe. Thuhet se dorët, pasi morën vesh që një ratë se zezë erdhi nga deti dhe dogjit Trojën, u nisën nga veriu i Epirit dhe dogjin gjithë Greqinë e atëhershme. Në luftën kundër Persëve në ngushticën e Termopileve, është e vërtet që morën pjesë 300 Spartan nga fisi i dorëve. Me të drejtë mund të pyesni, po grekët ku ishin? Sepse njihet si lufta e grekëve kundër persëve. Ja pra, kështu është bërë falsifikimi i historisë. Madje spartanin e fundit e vran grekët për t'u shpërblyer nga persët, por mbreti i persëve qeshi më të madhe kur grekët kërkuan lekë që ndihmuan persët për të vrarë spartanët. Kto nuk i shpika unë, thot njëri prej publikuesve të forumit shqiptar, por janë të gjitha të shkruar nga historianët, bashkohës të asaj betaje legjendare. Gabimi më i madh është të referohesh historianëve të sotshëm grek apo akademikëve tyre, të cilët vazhdojnë falsifikimin e historisë. Faleminderit.